Dëgjo, sa kam kontribuar unë? Sa kam kontribuar unë si Albano? Për, për, për instalimin e sistemit, e regjimit komunist në Shqipëri? Të njëjtat atribute ka Blendi te FSHF-ja. Po, a, po ju jeni heronj. Po, Unë 87 kam lindur. Është kur kishte vdek Enveri. Po, normale, po pas vdekjes së Enverit duket merita është. Por, por mos harrojmë kam lindur në të njëjtën ditë që ka vdek Enveri, në 11 prill. Mondi, urimet e FECOF Federatës Shqiptare të Futbollit, rizgjedhjes për herë të nëntë të Armando Dukës, eh? Është për shtatë. Po do jetë President, suksese president. Do të jetë edhe dy tjera. Mando. Suksese. S'ka kush ta bëj. Ti e di, punët e rënda duan burra. Mirë. Na ke çuar, jo më pse? Do na çoj, po vajtëm me tani në botëror, ta mbyll gojën me punë. Do na çosh në botë. Po ta mbyll gojën me punë, mo, na ka çuar dy herë në Evropian. Po do na po çosh në botëror tani ta mbyll gojën me punë. Po, po, a? Ta mbyll gojën me punë. Po s'jemi kundra, Mando.